Rama do t'i japi Erdoganit bazën e pashalimanit, përgjigjet presidenti Meta. Ditën e djeshme, mediat greke publikuan lajmin se kryeministri Edi Rama është i gatshëm t'i japë Turqisë pashalimanin për ta shndëruar në një bazë ushtarake detare. I pyetur sot nga gazetarët, presidenti Ilir Meta gjatë konferencës së tij për shtyp u shpreh se nuk ka dieni për këtë. Për pashalimanin, presidenti nuk i di të gjitha, do të më duhet të këshilloj me institucionet dhe të jap një përgjigje në kohën e duhur. Jo çdo gjë e di presidenti, tha Meta. Sipas mediave fqinje, me riaktivizimin e kësaj baze detare shumë shpejt në detinion, do të ndihet prezenca e luftanieve turke. Një gazet greke e lidh zhvillimin e bazës së pashalimanit nga Turqia edhe me aeroportin që pritet të ndërtohet në qytetin e Vlorës, po nga ky shtet. Në ujrat e jonit nuk do të shohim vetëm luftanie turke, por dhe avion që do të ngrihen nga aeroporti Vlorës dhe do të kontrollojnë lëvizjet në det, thuhet në artikullin e gazetës greke. Gazeta në fjalë akuzon qeverinë greke se nuk ka bërë mjaftueshëm për të prishur planet e kryeministrit Edi Rama dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, duke i vendosur veton për antarësimin në Bashkimin Evropian.